Sot flasim për një temë shumë të rëndësishme që unë personalisht e kam me qejf të madh ta flas me ju. Flasim për një temë tetë aktuale që ka të bëjë specifikisht me një problematik pse jo të rinit shqiptar, materializmi. Njerëzit janë si përfaqësorë dhe bëjnë gjëra për para. Kështu që sot është bashkuar me ne për të folur, kemi marrë një mjeshtër të madh sot, që është zoti Gzim Tushi. Faleminderit shumë që erdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Energji qerdhe në fakt. Rof, faleminderit. Shumë faleminderit. Bashngjitur me të shumta gjëra që do flasim sot, zoti Gzim Tushi ka sjellë edhe një libër që ka shkruar vetë, dhe që unë nuk e dija që ekzistonte ky libër, po tashmë që mora vesh ky libër nuk kthehet më aty ku ishte. Patjetër. Po do ta blini edhe ju, ka të bëjë pikërisht me temën që do flasim, individi, shoqëria, individualizmi apo komunitarizmi. Do flasim për detaje që kanë të bëjnë edhe brenda librit, po edhe për detaje tjera që ju interesojnë. Do donim të na shpjegonit edhe juve, profesor, pak më të shtjelluar. Jo, ky termi materialist në shoqërinë shqiptare ka një konotacion të ngatërruar, sepse ne vim nga një shoqëri dikur e cila e ka pasur një urrejtje të jashtëzakonshme, domethënë paran, pasurin, të themi interesat personale, i ka sulmuar për shkak të moralit që ka pasur ajo shoqëri, e cila ka qenë kolektiviste dhe nuk e pranonte që individit mund të ishte njëri i suksesshëm, që ai të ishte në gardë, kishte parat, kishte pasuri e tjere tjere. Natyrisht kjo jeta kolektiviste e asaj shoqërie gri e tëra e unifikuar nuk kishte shanse dhe mundësi të kishte stratifikime, shtresëzime shoqërore për shkak të pasurisë. Njerëzit jetonin njësoj në një farë mënyrë këneta gri, të gjithë merrnin pothuaj barabar dhe kjo bënte që të mos kishte dhe ambicie, të mos kishte dhe të tilla gjëra. Sigurisht, përmbysja e asaj shoqërie që ishte kundër materializmit, kundër interesit personal, kundër lavdisë personale, kundër karrierës, kundër në emër të një shoqërie të shëndosh, pra në një farë mënyrë kishte më shoqërinë përpara dhe interesat e shoqërisë, interesat e përgjithshme të shoqërisë dhe jo të individit. Interesat e individit duhet të ishin të sfumuara. Dhe kjo bëri që ajo shoqëri të ishte e tillë. Natyrisht përmbysja që ndodhi në vitin 1910, revolucioni që ndodhi në vitin 1910, nga njerë duket si kur ka qenë revolucioni paras. Do më dhenë, në qovë se natë shoqëri paraja ishte nga fundi, sepse kishtë disa motive të tjera, që quheshin motive sociale, morale, motive ideologike, në i farë mënyre individi ishte vlerësohej, ose mbi vlerësoj në qovë se kishte këto karakteristikat të cilat ishin përgjithsisht spirituale, morale, po jo materiale. Nëse nxirrte kokën materialitetit, do më zë që do goditej. Kjo përmbysje, thelbi që ndodhi, është që pikërisht ne tani kaluam nga njeriu i cili ishte një qënje sociale, po nuk ishte individ, pra nuk ishte personalitetin e ti, revolucioni që ndodhi në shoqërinë shqiptare është që nxori në plan të parë individin, interesat e ti. Raporti midis interesave është një çështje thelbësore për shoqërinë tonë. Ky revolucion është shumë pozitiv, se ne tani do flasim dhe do kritikojmë dhe atë pjesën të themi ekzibicionale, të frymën merkantiliste që ka ju në shoqërinë shqiptare, këtë ide e njeriu i dhënë tërësisht pas pasurisë, pas paras, pas luksit, pas seksit dhe materialeve të tjera. Se dhe kjo e fundit është materiale, bën tek gjërat materiale, të cilat i kërkon me tepri dhe në një farë mënyrë kjo ka bërë që individi sot të futet në atë guackën e ngushtë të materialitetit. Dhe në një farë mënyrë, për fat të keq, sot, si që kuptoni, paraja, pasuria, luksi, sendet, kanë filluar të glabërojnë njeriun, po e sklabërojnë njeriun, dhe kjo është e keqja me madhe që pëndodhë. Vinire, në shoqërinë shqiptare ka filluar një loj stratifikimi i ri, dhe më dhenë, konsiderohet i famshëm, i sukseshëm, vlerësohet, madje mbi vlerësohet, a i që ka para, a i që ka luks privat. Dhe një problemi është raporti me paran, është paraja keqja, apo është e mirë? Paraja është e mirë, nuk është e keqja paraja. Çështja është që nuk është motivi i vetëm i jetës njerëzore. Sepse natyrisht vetë themi që paraja s'të bën të lumtur, po edhe pa para më duket që pikërisht. Tani kur e përdorim neve si fjalë në ditët e sotme, fjalën a është materialist gjithmonë ka një kuptim negativ, merr një konotacion negativ. A është në fakt kështu? A është kaq e dëmshme të jesh materialist si e konceptoni juve? Se përdoret si një term për keq sot, më se filani është materialist. Sigurisht. Pra ka një raport të caktuar midis anës materiale dhe anës spirituale dhe anës tjera, anës morale, anës sociale. Njeriu nuk mund të jetoj vetëm në botën e sendeve dhe në botën e parave. Ai ka nevojt të ketë ca raportet tjera sociale. Në fundit, njeriu nuk është thjesht një qënje biologike që ha, pi dhe riprodhohet. Dhe që mendon ngushtësisht që t'i plotësoj këto kërkesa imediate të trupit, duke harruar që ai është dhe një qënje shpirtërore, ka dhe botën shpirtërore, botën umane. Po të vini re, në një farë mënyre, këta njerëzit që kanë filluar të jetojnë në botën e luksit, përgjithsisht bëhen asocial një pjesë e tyre, nuk kanë sociabilitet, nuk kanë aftësi të ndërtojnë marrëdhënie, nuk i duan njerëzit, madje ndërpresin edhe lidhjet e gjakut, lidhjet e fisit, i ollojnë lidhjet, dobësohet humaniteti, humanizmi.
të gjitha këto negacione që vinë nga shpërdorimi i pasurisë apo nga abuzimi me pasurinë e tepërt, natyrisht nuk sjellin gjëra të mira. Në fund të fundit po ju garantoj, ata që janë të varfër nuk kanë para, po kanë socialitete dhe lidhje më të forta shoqërore. Dhe po të vini re, ata që janë shumë të pasur kanë filluar të jenë të vetmuar, rrethohen me mure në kështjella. Duke sigur janë më bosh brenda. Sigurisht, sigurisht, dhe ju garantoj që ka një pjesë për atyre që kanë kushte materiale jashtëzakonisht të mira, i plotësojnë në mënyrë suksesive sepse ka filluar të shfaqet ky njeriu që është i pangopur. I pangopur do të thotë që sa më shumë ke, aq më shumë do. Dhe kur hyn në të grackën e zinxhirit që kërkon vetëm të konsumosh, pafundësisht të konsumosh. Çdo gjë që duhet dalë ti duhet ta kesh. Makina, po marr vetëm epidemin e makinave, të gjithë brezi juaj, mosha juaj. E hapur shumë. Sapo ka këtë thotë, po ka dalë ajo tjetra, ajo është më e mirë se ka ato marshat ku dysh. Ose telefonat që janë telefonat, veshjet e luksit, veshjet e tjera, të gjitha këto e kanë futur njeriu atë që thashë skllavruar nga sendet. Dhe kjo po e thash shpirtërisht. Kjo s'po sjell disa pasojë të tjera, siç është vetmia, mungesa e komportimit social, e lidhjeve, e marrëdhënieve. Po drejt që e mori njeriu, për sa kohë do të jetë njeriu, duhet të jetë edhe qenie sociale. Ai le të ketë sa të dojë, tër planetin ta ketë brenda shtëpisë së tij, në atë murin, në ato muret e betonta, të mirëqenies së tij personale, e cila është gjë e mirë, për mirëqenia nuk është e keqe. Patjetër. Nuk jam kundër mirëqenies, nuk jam asket, nuk jam puritan, nuk jam as me pikpamjen komuniste për të barazit, për të ndërtuar një shoqëri barazitariste. Unë e pranoj, në këtë shoqëri individi i suksesshëm do të dallohet, do eci, dhe kjo shoqëri që ka ofruar lirin të jep mundësinë të bëhesh i pasur. Dhe të jesh i pasur nuk është keq. Shikoni. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Do ta theksoj, pa borgjezi nuk ka demokraci, thënë mund të ka i libri. Dhe e shpjegoj pse duhet borgjezia. Se nga një herë tek ne, për shkak të reminiscencave në shoqërinë e kaluar keni vënë re, i urrejm, kemi filluar tash oligarkët. Sigurisht, është duhet diskutuar çështja e oligarkëve. Por ama kjo epidemia e goditjes së njeriu të pasur, që e siguron pasurinë nga suksesi, nga puna, nga vullneti, nga talenti, është e gabuar. Është e gabuar. Është recidivi i asaj shoqërisë të unifikuar barazitariste që kërkon në një farmyrë të na kthejë mbrapsht. Me qartë. Përkundrazi, ne njerëzit e pasur duhet të konsiderojmë aset kombëtar për atë që e ka bërë pasurinë me djersh, me punë të ndeshme, me sukses apo jo. Patjetër, le të themi që në Shqipëri nuk ndodh shpesh kjo, se ata që janë të pasur zakonisht s'kan asnjë lloj talenti ose e kanë nga të tjera punë. Nuk mund të absolutizojmë, se jam i bindur që ka dhe njerëz që e kanë bërë me djersh pasurinë, dhe unë jo kam miq që janë që kanë punuar me abnegacion, me vetmohim të madh për ta bërë pasurinë e tyre në rrugë të ndeshme. Ata zakonisht nuk janë shumë të njohur, këta që i kanë punuar vetë. Këta që janë shumë të njohur, që janë të pasur, zakonisht nuk e kanë bërë gjërat vetë. Problemi është që kjo pjesa e oligarkëve është pjesa e majës piramidës me cilën sado të merremi ne ata në pak 5% e popullsisë apo ja maksimumi në qoftë që do arrin të bëjnë 10% e popullsisë. Pjesa tjetër është puna është e klasa e mesme, pasuria që ka shtresa jon të themi, intelektualët, nënpunësit, gazetarët, njerëzit që edhe ata e duan pasurinë, sepse edhe ata kërkojnë që kërkojnë të zënë vendin e tyre. Shikoni, paraja vërtet nuk të bën gjithçka, por në një farë mënyrë ta dëshmon dhe statusin në shoqëri. Nëse je dikushi apo je askushi. Dhe siç e keni parë, kemi filluar një nga manit që ka filluar në shoqërinë tonë. Pse është kjo lufta që të gjithë duam vishëm i bukur? Të gjithë duhet i kemi sende të gjitha, sepse kemi filluar ta shikojmë nga pikpamja e shfaqjes dhe jo nga pikpamja e thelbit gjëra. Pra ajo që duket për ne është bërë thelbësore. Dhe kur je i veshur mirë, ke makinën e mirë, ke dhe këto kujdun, ke një status tjetër në shoqëri dhe respektohesh nga tjetër, është ai, po kalon ai që ka këto dhe këto. Pra, kjo është një gjë që është e diskutueshme në shoqërinë tonë. Meshkujt që kërkojnë që femrat të jenë mirë ekonomikisht edhe të shpëtojnë nga përgjegjësitë e tyre. Kjo ka dhe anën e mirë dhe është në një farë mënyrë një emancipim i mashkullit shqiptar që ka filluar ta pranojë femrën e suksesshme ose që sjell më shumë para, por kam përshtypjen që në shoqërinë shqiptare kanë filluar të duken meshkujt dembel, vanitoz, njerëzit vampira, njerëz që duan të jetojnë në kurisë të gruas. Pra në një farë mënyrë, kjo familja moderne për gruan shqiptare po i shton, po i dyfishon përgjegjësitë, përveç se duhet të jetë suksesshme në punë dhe të sjell para më shumë se sa burri. Duhet të jetë zonjë shtëpie, duhet të rrisë të fëmijët, të jetë edukatore natyrshme. Kurse burri në këtë rast mund të rinë në klub, mund të rinë kështu të bëj filozofi rrugëve, të jap mendime për politikën, për këto gjëra dhe të bëj vërdall. Ti të rinë njëri në kurrizë të vetë, gjithë duan të rinë në kurrizë të tjerëve. Sigurisht. Kjo është një gjë shumë e mirë. Tashti me gjë që jam këtu, e di që
Gruaja ime do thotë që pse e the, po unë jam dhe unë jam një nga ata që gruaja ka sjell gjithmonë më shumë të ardhur se sa unë. Kjo është edhe kjo nuk na i ka prishur unitetin familjar, ajo ka qenë e suksesshme në punën e vet dhe unë kam qenë i suksesshëm në punën time relativisht natyrisht, por sistemet e ku punojmë janë të ndryshme dhe pagesat janë të ndryshme. Po kjo s'ka asgjë të keqe, kjo nuk ka asgjë të keqe. Absolutisht. Po të duash pasaj e kompenson bën ca punë të tjera kështu në shtëpi për të ndihmuar ose për të bërë të ndihmosh kur gruaja ka ndonjë punë më të vështirë. Gjendet marrveshja. Dhe unë mendoj që në familjen e sotshme moderne, edhe jeta në familje është jetë në garë, edhe në rivalitet. Shikoni, nuk është më dy njerëz që martohen sot, nuk do të thotë që shkrihen me njëri tjetrin dhe humbasin individualitetin e tyre. Sigurisht, del nga jeta e beqarit dhe hynë në martesë, dhe martesa është një jetë në çift. Dhe jeta në çift ka obligime të tjera të cilat duhen mbajtur bashkërisht, është si një parmend që i do të dy qetë kuajt. Qetë, që ta tërheqin atë që të punoj. Dhe në një farë mënyre, kur kjo sinkronizohet, harmonizohet, është gjë e mirë. Dhe ajo që është akoma më e mirë, se po të vini re, edhe me burrë, me grua ke qef, e diskutoni suksesin me njëri tjetin, jo në kuptimin e xhelozisë, po në kuptimin e nxitjes. Nëse burri vazhdon të ketë suksesin e tij dhe ti je një burr që e pranon suksesin e gruas, bile mbështet atë, kjo është një gjë shumë e mrekullueshme. Ashtu sikurse edhe gruaja, të cilat në përgjithësi janë më zëmërbardha dhe nuk e mohojnë suksesin e burrit, bile ndërojnë të kenë burr sa më të suksesshëm dhe sa më, jo vetëm nga pikpamja e parave, por edhe nga fama, nga karriera, nga emri. Që të jetojnë në kurisë të tyre. Për shembull, çdo femre do burrin që të jetë dikush dhe të mos jetë askushi në këtë shoqëri. Po të gjithë neve kam përshtypjen duam që në krah të kemi një person që të na përfaqësoj dënjësisht. Absolutisht. Absolutisht, dhe kjo nuk ka asgjë të keqe. Tani le të flasim me çemi tek përfaqësimi dinjitoz. Ka femra që nuk kanë asnjë lloj vlere në shoqëri, që në fakt kanë nën vlera, dhe ndodh shpesh që përfundojnë me çuna që në fakt kanë shumë vlera. Dhe kalim edhe shpreha pa çfatin e asaj. Si shpjegohet kjo? Tani kjo vajza që ka zgjuar përderisa dashka në krah të ketë njëri të suksesshëm, po ky djalë budallar që merr atë tipen që në fakt ka asnjë vlerë? Si shpjegohet kjo? Tash ky mekanizmi. Si ka përleke mori, po kujtë mori? Ky mekanizmi ka shumë faktor ontologjik të brendshëm, të dukshëm, si që janë që nga faktorët e kimisë, kimik njerësa atraksion kanë me njëri tjetrin dhe me sa duket këta të bukurit me ata që janë të bukur kanë atë fort tërhiqen për çudi, është shumë interesante. Unë ajo që më shqetëson dhe e diskutuam, besoj që mund t'ja u themi dhe opinionin publik, është që një pjesë e disa femra hynë nga njerë në martesë vetëm për imazhin e jashtëm të mashkullit lidhur me pasurinë. Nuk po flasim për bukurinë se kjo është e drejta private. Është private e saj dhe ajo ta marr të bukur, ta marr të shëmtuar, ta marr simpatik, ta marr. Pra le të themi që nis lidhja për interesa financiare. Kjo është shumë delikate. Dhe ju garantoj që një pjesë e madhe e divorceve që po ndodhin sot dhe që po kap shifra alarmante, po i afrohet 30% që kjo është dramatike për shoqërinë tonë. E kanë vendet europiane, po vendet europiane i kanë të zgjidhura problemet sociale ekonomike dhe kështu që divorcin e kanë çështje luksi, e kanë çështje për kejf. Shumë më të thellë se sa. Kurse ne divorcet i kemi me pasoja. Dhe pse ndodh? Sepse disa nga femrat tona në një farë mënyrë me një lloj mendje lehtësie dhe këtë duhet ta them, pa marrur turpiç, i hyn një martesë për shkak jo thjesht imazhit, por të imazhit të burrit të pasur. Tani mund ta marrësh edhe burrin e pasur nëse e merë se kërë në dashuri me të dhe ajtë do dhe kjo është krejtë normale, se nuk do të thotë do martohemi duke që në nivellet barabarta pasurie, se kjo do t'ishte e pamo, jo detyrimisht. Por në qofë se e ke qëllim në vetë vete, e mund do të thosha atë që ka thënë Simone de Beauvoir, feministja e madhe, grua e Jean-Paul Sartre, këto lloj martesash për interesa materiale apo financiare, i ka quajtur forma të maskuara të prostitucionit, që do të thotë, e qon trupin të ky burri që ka pasuri, të ky mashkulli që ka pasuri, vetëm për pasuri. E në qovë se këtë e bën vetëm për pasuri, termi që përdor Simone de Beauvoir është exact. Në qovë se ti shkon se a i të do dhe duheni dhe keni rënë në dashuri dhe një, kjo është krejtësisht normale. Pra, në këto ekuacione... Dhe më duket që kjo është një fenomen që pa ndeshim shumë në Shqipërinë. Për fatë keq po, për fatë keq po, kjo është e vërtet. E shikoj që statusi i këtyre meshkujve të pasur, që kanë filluar bëjnë kashillok, një pjesë për këtyre dhe kashillok jo vetëm kështu nga ana, dhe kashillok erotik, do më thënë që kanë lidhje, kanë kështu, kanë ashtu, mburen. Nuk e di nga sa, nuk e kam në mëruar. Duke sigur vinë bashkë me pushtetin ato. Sigurisht paraja sjell pushtet dhe pushteti sjell para, po kjo është një temë që duhet të hymë atë nga politikanët njërë tjetër për atë, po që të lidhur janë edhe pushteti dhe me para, po me sa duket pushteti sjell edhe favore erotike
në kohën e sotshme. Edhe ky është prapë një formë e abuzimit, një fenomen i abuzimit me pasurin dhe në një farë mënyrë njerëzit e pasur. Unë e thash që borgjezia dhe njerëzit e pasur i duen demokracisë, i duen vendit, por kam përshtypjen që edhe pjesa e pasur e shoqërisë më humane duhet jetë, më sociale duhet jetë, më ndjeshme duhet jetë, se në fundi dhe ata jetojnë në këtë shoqërinë tonë. Më lejoni ta theksoj. Nuk është dominante dhe përfundimisht dominante në shoqërinë shqiptare vetëm ana materiale, paraja, suksesi e tjerë e tjerë. Kjo është ana sasiore. Jeta e mirë në shoqëri është cilësore. Dhe cilësia e jetës nuk sigurohet vetëm me para. Ka ca gjëra në jetën e njeriu që zgjidhen edhe pa para. Jo çdo gjë zgjidhet me para. Kjo frymë merkantiliste, kjo ide që vetëm paraja bën gjithçka, zgjidh gjithçka, është e gabuar. Profesor, faleminderit shumë që ishit me ne sot. Faleminderit dhe juve për ftesën. Ishte shumë kënaqësi, gjithmonë është kënaqësi. Ne juve kënaqem shumë kur vini me të. Ne kënaqemi shumë, po jam sigurt do të takohemi prapë se s'bën se është rreth 200 të takohemi bashkë në panelet dhe unë frymzohem shumë. Tani ndoli të gjumi. Kështu që mos harroni të shkoni të blini këtë librin. Në panairin e librit mund ta gjeni, besoj profesor. Gjeni tuzhi individi dhe shoqëria, individualizmi apo komunitarizmi. Unë do të lexoj se s'bën se më sipër pres. Mund të gjeni edhe shumë libra të tjerë të profesorit se ka botuar shumë të tillë. Faleminderit. Shumë faleminderit, punë të mbarë.